Zgjedhjet në Imar do të jenë në fokus të bisedës sonë për minutat në vazhdim. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte zotin Faik Basha, sekretar për çështjet e sigurisë në Partinë e Lirisë, gjithashtu edhe gazetarin Flogert Muça nga Lexopikal. Përshëndetje, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, mirë se u gjeta. U gjeta. Do ta nisim pikërisht me çështjen Beleri, KQZ shpalli të pavlefshëm mandatin e Fredi Belerit për Bashkinë e Imarës pas dënimit me akuzën për korrupsion në zgjedhje dhe presidenti menjëherë ka dekretuar datën e re të zgjedhjeve, do të jetë data 4 gusht. Beleri ka kërkuar pezullimin e zgjedhjeve në Himar. Si keni parë ju gjithë këto zhvillime? Flogert. Fjor, unë e kam ndjekur me shumë vëmendje gjithë seancën ditën që Beleri dhe Dule ishin të pranishëm në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe pati një debat, pra nëse e ka KQZ-ja në tagër apo jo, ta bëjë atë akt, ta marrë atë vendim apo jo. Celi Bashi, kryekomisioneri, bëri sqarimin e tij ligjor që është në tagrin e tij dhe ligji dekriminalizimit e tjera si këto e përfshin në tagrin e Komisionit Qendror Zgjedhjeve marrë një vendim të tillë. Kështu që mendoj se i gjithë procesi është një proces rutinor, ligjor, i cili kalon nga njëra fazë në tjetërën. Pra, heqja e mandat nga njëra anë, i e pastaj të drejtën presidentit të bëj shpalljen, ka dy fasha kur mund zhvillohen zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë, zgjedhjet normale, le të themi, ndërsa këto që janë zgjedhje të jashtëzakonshme në një farë mënyre, pra që ndodhin për arsye X apo Y, që mund të jenë edhe ndryshimi jetë i një ka ndodhur në Rogozhin mos gaboshe, që ka ndryruar jetë kryetari bashkisë kështu me radhë, aty ndodh procesi më i përshpejtuar. Është për mua është një proces normal i cili nuk ka pse të ketë asnjë diskutim politik në një farë mënyre, sepse diskutimi politik ka marrë fund në momentin që palët nuk pajtohen me vendimin e gjykatës dhe njëra palë thotë që është gjykatë dhe drejtësi e orkestruar nga Edi Rama, pala tjetër, Partia Socialiste, thotë që ne nuk komentojmë punët e drejtësisë dhe kaq. Në këtë kuptim, për sa kohë nuk njohim vendimin e gjykatës nga ana e Belerit dhe opozitës, nuk mund të presim që të njohin asnjë vendim të një institucioni tjetër. Pra, pala e Belerit dhe opozitës janë në narrativën e tyre të mos njohjes vendimeve të institucioneve të këtij shteti, dhe pala tjetër që është kundërshtari politik Partia Socialiste është në heshtjen shurdhuese të saj kur vjen puna tek vendimet e drejtësisë apo institucioneve të tjera. Pra, është një çështje e cila është dhe e mbyllur, por dhe përgjithmonë e hapur, sepse për sa kohë nuk do njihet kurrë vendimi dhe do quhet gjyq politik dhe i dënuar politik Beleri, të gjitha tjerat janë të marra të mirëqëna që nuk do kenë asnjëherë pajtueshmëri. Absolutisht. Zoti Basha? Atëherë nuk është në dëshirën tonë për ta cilësuar këtë proces politik, por është në faktet e përditshme që në fillim të kësaj, domthonjë që dy ditë para zgjedhjeve, ku kryeministri urdhëroi arrestimin e tij, që aty ka filluar ky proces dhe i dukshëm kryeministri kishte marrë informacione që Himara në kishte të humbur dhe kandidati i tij nuk e fiton të më atë bashki për shkak të interesit të jashtëzakonshëm që përbën ajo bashki, për shkak të vijës bregdetare, për shkak të korrupsionit dhe vjedhjes së pronave nga kryetarët e bashkive dhe zyrtarët e Partisë Socialiste. Rama i dueshe pa tjetër ta mbante këtë bashki. Sigurisht që në një proces politik urdhrua dhe u burgos Fredi Beleri, janë bërë publike dhe ne kemi diskutuar disa herë këto fakte dhe prova pse e kemi cilësuar dhe pse Beleri është i burgosur politik. Duket tashmë edhe me një urgjencë të jashtëzakonshme se si KQZ-ja në kundërshtim me kompetenca që ka merë vendime, presidenti nuk pret asë procesin ankimimit në kasë, që nuk ka asë një lojë arsye pse mos ta presim kur kemi prit një vit, pse nuk duhet presim edhe 30 ditë si që ka, si që përcakton ligji për të ankimuar, por brënda një ore merë një vendim dhe dekreton datën e zgjedhjeve me 4 gusht. Kështu që janë proceset të cilat që në fillim janë cilësuar politike dhe tashmë nuk lënë asë një hapësirë për të gjykuar ndryshe.
vetë përfshirja dhe presidenti dhe halli që ka, unë nuk e di, ndoshta është edhe zhvillime që vinë nga spaku për shkak të bazës së Limionit në Saran, ndoshta ka kërkuar një streh ke Rama, se edhe ai besoi që mendon që është Rama i cili e komandon spakun, kështu që ka marrë një vendim dhe ai në kundërshtim me atë që është uniteti kombëtar. Presidenti duhet të jetë unitet kombëtar. Shoh një reagim të Flogertit. Jo, nuk ka problem. Jo, ndjes Faik. Me gjithë respektin, Faiku ndjek linjën politike të partisë tij dhe është gjë më normale në botë. Faiku është politikan, bën politikë, ka një narrativ caktuar dhe i qëndrojnë mesazhet tyre politik. Por modestisht dua t'i them Faikut dhe Faiku mandej t'ia transmetoj ndoshta dhe kryetarit të tij, dhe sekretari e di, presidenti ndjes i partisë Liris, që të thuash që Edi Rama komandon spakun, është i bësh vetës autogola dhe të qeshin njerëzit me ty. Sepse unë nuk njoh një shok i cili ka në dorë një institucion, është si Ilir Meta të ketë në dorë spakun, fjala që vjen, dhe të qoj Faikun dhe antarët e tjerë të partisë ti ose antarët e kryesisë të qoj në burg. Pra Rama, një ndër shokët më të vjetër që ka patur, shok jete, jo vetëm shok pune, ka qenë Ilir Beqa për shumë. Shok që nga basketboli. Ilir Beqa sot është atje ku është. Rama ka shprehur Faik në studio që unë, Vangjush Dakun, e kam mik, edhe në burg të shkoj, do jetë miku ime kështu me radhë. Dhe po pikrish Rama e qonë atë në burg. Rama ka sot që flasim drejtues politik qarqesh që janë duke u hetuar, për shembull, që janë në përdosje, në për debate. Tani ky ose është idiot, është idiot komplet nga ana politike dhe nuk do të fitoj më, edhe po çon njerëzit e tij më të afërt edhe elektoral dhe miqësor e kështu me radh prapa hekurave ose në hetim, ose nuk ka gjë në dorë. Dhe unë, edhe kundani, dhe unë mendoj që po tjetë për Ramën, për Berishën, për Metën, që ta kishin këta drejtësi në dorë, si që kanë patur para reformës në drejtësi, sigurisht më që mund të kishte procesin dhe e këtyre dhe këta do dilni gjithë larë. Fakti që sot që flasim, po ndodhë ajo që po ndodhë, të jemi realistë, do më thëmë. Rama nuk është s'do ta ketë spakun në dorë. Nuk ka kryeministër dhe president në botë që nuk do ta ketë drejtësi në xhepë. Është gjëja më normale dhe më njerëzore e mundshme. Tani këtu kërcet po pra. E kuptova dhe mënyrën se si do që ta prezantosh këtë lloj situate, por unë dua të kujtoj diçka. Janë fakte. Fakt është ky që Ilir Beqaj ndodhet sot në arrest për pjatat me pilat që kanë ngrënë. Kemi ndryshuar temën e diskutimit, të jemi te Beleri, por gjithsesi shumë shkurt sa për ta lidhur. Ta sqaroj shumë shkurt sepse është më shumë përqeshur kjo se sa ajo që thotë Togerti. Është më shumë përqeshur që ky e ka degraduar sistemin shëndetësor dhe sot vriten njerëz në fal këtij sistemi që kanë ngritur Ilir Beqa dhe Rama dhe nuk akuzohet, nuk merret i panderur dhe nuk dënohet për këtë çështje, por akuzohet për pjatat me pilaf që ka hëngër Bashkimi Evropian. Dhe Rama e di që është në hetim Bashkimi Evropian. Jo, është çështje tjetër. Këta kur të çojnë për atë pjatën e pilafit, imagjino për ato kazanat e mëdhenj të mishit që thua ti. Para se edhe Vangjush Dako që e bëri Durrësin e prishi gjithë historinë e Durrësit e bëri Durrësin beton e gjitha, shkoi për një trotuar atje, vetëm pastroi veprimet e tij dhe asgjë se gjeti mbrapa. Se gjithë kështu thanë fillim fare, Vangjush Dako do mbetet në burg, Vangjush Dako 8 muaj pushime bëri në burg edhe doli. Pra, këto janë sa për të jetë hysi. Ju lutem për mos ta devijuar bisedën. Nuk e devijojmë, po duhet merremi me politika që ka bërë Rama dhe me faktet që tregojnë që Rama e drejton vërtet spakun. Dhe Rama për të fituar zgjedhjet sigurisht që të bëjë disa koka turku. Dhe ku ka më mirë se dënosh Ilir Beqan për pilafin e ngrën të Bashkimit Evropian dhe ta lësh atë lirë për 100 milion euro. Nuk është dënuar, nuk është dënuar. Nuk është dënuar Beqa, prezumohet i pafajshëm Beqa, prezumohet i pafajshëm Ilir Meta, prezumohet i pafajshëm Salim Risha. Dhe pastaj Ilir Beqa të përfundoi për pak ditë në shtëpi.
edhe të shumë tjerë zyrtar tjerë që na paraqiten sikur po luftohen dhe po futbollojnë nga spaku.